Edhe me pamjetash. Atër Flamona thuaj se për çfarë bëhet fjalë, çfarë parregullsie? Po, atër përshëndetje dhe falënderit fillimisht për linjen. Ne ndodhemi në shkollën Azambejta këtu në Prekaz të Epërm, ku siç ka mund të shohin shikuesit e Klan Kosovës në një intervistë që ka dhënë kryetari Iskender Ajtbekimi Ashari, ka përmendur edhe një incident që ka ndodhur pikërisht në shkollën ku ndodhemi tani. Mirë po për të na treguar se çfarë kanë ngjarë më shumë, unë pranvetes kam ftuar menaxherin e kësaj qendre, i cili do të na informojë për atë që kanë ngjarë këtu pak kohë më parë. Me neve është Jashar Jashari, me cilin tani do të zhvillojmë një intervistë. Intervistë, fillimisht faleminderit për kohën. Faleminderit juve. A mund të na thoni se çfarë ka ngjarë dhe si ka qenë incidenti që ka ndodhur këtu pak më herët? Faleminderit edhe një herë. Nuk po du me spekulu pasi që nuk kam qenë në vend ngjarjes për ato momente kur thuhet se ka ndodhur një incident i vogël. Domethënë nuk di rreth këtij rasti çka me thonë, pasi personalisht nuk kam qenë në vend ngjarjes. Poste aty në qyri është të komisionerve veshguzve, thuhet se në vend votim kanë shku dy vetë, dhe më thonë janë, nuk e dija ka kërku ndihma, po na i këshilë, apo ku ka në qëllimi. Kështu që nuk rrëth këti rastin nuk di qka me theksu, pasi është rast që te i kalu edhe s'ka pos di qka. A kanë ndërhy komisionar tjerë për të qetsuar situatën ose qëfar kanë ndodhë? Jo, kretë ka shku gjithë qka në regull, vetëm një mësmarveshje e vogël, thuet se jashtë kanë ndodhë, jo mrena. Mes presioni për të votuar kanë ndodhë mrenda solës apo jashtë vendit votimit? Presion, jo, ka ndodhë jashtë vend votimit, jo mrena. Edhe, a ka ndërhy dikush për t'i ndërhy? Jo, s'ka pas nevoj edhe me ndërhy, pasi që gjithë shka u t'i kalu në njërë të qetë. Saj përket procesit të votimit në këtë qender, si është duke shkuar dhe cilat janë rezultatet dheri në orën e mjetës, nëse keni ndo një dhën më të reje për daljen dhe mbarvajtjen e të procesit? Po, procesi është duke vazhdu, shumë mirë, të është vëshka flëks matë malë të votuzve, dheri në ora ne, afersir 12% kanë votu në shkollën tonë. A ba një thirje që si menageri kësaj qendrës që numrit të rritet edhe dalin ma shumë me votu qytetarë nga kjo anë? Po, ju kisha lut të gjithë votuzve që kanë drejt vote që dalin edhe ta japin votën e tyre për kandidat preferuar tyre. Në e paragullësi tjetër që vlenë të ceket? Nuk ka, pra në shkollën tonë nuk ka ndo një paragullësi që ka ndohë deri në tani. Po shpresojmë që kështu ka me shku në regullë dhe në fund. Faleminderit që më ndërëm. Faleminderit. Atëherë, studio, lidhe me rastin, ne kemi folur edhe me zëdhënësin e policisë për rajonin e Mitrovicës, Avni Zahiti, cili në ka thënë se në këtë pikrish në këtë qendër të votimit nuk ka pasur nevoj të ndërhyje edhe pse jashtë sa janë pjestarët e policisë, mirë po nuk ka pasur nevoj për ndërhyrje gjatë ditës e sot, me pasi që gjitha problemet që kanë qenë ndërmjet komisionerve të partive të ndryshme janë të i kaluar në mes vete dhe nuk kanë qenë problem për prishjen e qetësisë në këtë qendër të votime. Studio?